Do të shkojmë tani në Kukës, është Bujar Muçmata, i cili do të na japë më shumë detaje rreth ecurisë së procesit. Atje, Bujar, të përshëndesi, po ecën procesi, si është pjesëmarrja? Përshëndetje, do të thënë që Partia Demokratike e Kukësit, si në çdo degë tjetër, vjen e përqarë në këtë zgjedhje për kryetarin e saj, janë vetëm 242 antarë që janë në listat e këtij subjekti politik, pra të Partisë Zyrtare Demokratike në Kukës, që janë thirrur sot për të marrë pjesë në procesin e votimit për kryetarin e ri të Partisë Demokratike Shqiptare, pra asaj zyrtare. Gjatë gjithë kësaj periudhe, aq më shumë edhe pas deklaratës së Gazmend Bardhit dy ditë më parë, duke më pak të vendosur antarësia Partisë Demokratike se në cilin krah duhet të rreshtohen. Gjithsesi, ato kanë arritur të paktën në lista të kenë 242 antarë, një pjesë të cilëve pas orës 8 procesi nisi i votimit në Pallatin e Kulturës Hasan Prishtina, një pjesëmarrje e ulët, relativisht e ulët, rreth 12-13% e 242%-shit, pra bëhet fjalë për më shumë se 25 votues, të paktën deri në orën 10. Gjithsesi të presim deri në mbylljet e këtij procesi, siç thash, pavarësisht pretendimeve që u përfol gjatë ditës së djeshme nga ishkreu i Partisë Demokratike të Kukësit, Ari Preçmati, i cili bënte fjalë për listën totale të antarëve të Partisë Demokratike të Kukësit, të prej më shumë se 2300 antarësh, në fakt zyrtarisht kanë rreshtuar në lista vetëm 242 antarë të kësaj forte politike të këtij grupimi. Më saktë, për shkak se për irë të vërtetës që prej procesit të rithemelimit të Partisë Demokratike në Kukës janë vjeshtuar më shumë antarët e Partisë Demokratike në rithemelimin, që bëhet fjalë për më shumë se 1800-1900 antarë të Partisë Demokratike që janë vjeshtuar pranë në këti grupimi, pra të rithemelimit. Ndërsa, gjithësi du të përmendur se në zgjedhjet vendore të zhvilluara në maj, Partia Demokratike Zyrtare mori dy këshilltar, antarë të këshillit bashkiak të Kukësit. Gjithësi, me gjithë përqarjet dhe me gjithë problemet, por nuk mund të ta vlerësojmë si një sukses, për shkak se siç dihet, votimi për antarët e këshillit bashkiak janë pikërisht kanë të bëjnë më tepër me personin dhe njohjet personale se sa me njohjet që ka subjekti politik ose me angazhimin e tyre politik si pas subjekteve përkatëse. Duhet thënë që procesi ka nisur normalisht, nuk ka patur probleme, janë tre antarë të komisionit të votimit, ne kemi dërguar edhe planet e pranë RTS 24, ka patur pjesëmarrje të ulët, tek tuk në një antarë që afrohet për të votuar, por sidomos në këtë orë që flasim, thuaj se nuk ka lëvizur asgjë, përsa i përket afrimit antarëve për të marrë pjesë në këtë proces votimi. Mirë, Bujar, falenderoj për informacione që përcollet drejt për drejt nga Kukësi.